Të ftuar në studion e Report Televizion, dy gazetarë sportiv, Ervin Baku dhe Tami Kona, kanë dënuar dhunën e ndodhur në derbin Tirana-Partizani. Fillimisht, Baku shpreh se të dielën në stadiumin Selman Stërmasi u rrezikua të bëjë kasaphan. Pas rregullit 3 idiote përsëri, sepse ne akoma nuk jemi Suedia, dhe si jemi përsëri, nuk jemi përgatitur për këto, aty mos ishte ndërhyrë policia në stadium, aty do ishte bërë kasaphan. Më pas, si Baku dhe Kona ishin të mendimit se në stadium duhet të rikthehet policia. Derbi Tirana-Partizani nuk mund të bëhet pa pranim e policisë në stadium. Jo derbi Tirana-Partizani, çdo ndeshje, çdo ndeshje. Po marr Ervin, po marr derbi. Flasim për ndeshjet më konfliktuale, ato që ndoshta Tirana-Partizani, po gjë, dëgjoj, nuk të lutem Ervin, që mos shikosh këto pamje, që mos shikosh këto pamje, duhet të jetë policia. Po po, sepse edhe sekuritia, edhe sekuritia sado që të bëj. Po përsërit atë që thash unë. Po mbi rregull tani. Ky derbi na tregoi që pa planin e policisë nuk duhet. Ti thua çdo ndeshje, nuk jam i mendimit. Çdo ndeshje, po pse çfarë preti të bëhet të ndodhi një vrasje pastaj? Të ndodhi. Ndërkohë, banderola me dy komunistë të varur është dënuar rënd si nga gazetarët, por edhe nga futbollisti i Partizanit Lorenz Strashi, i cili ndërhyri në studio me një lidhje telefonike. Është banderola që organet përkatë do të marrin masa drepta që mos ndodhin në situacion tjetër, që janë papanush në këtë. Kryetari i takimit nuk duhej të ndiste ndeshjen pa ulur banderola. E zëm se kryetari nuk e pa, delegati ndeshjes duhet riste kryetarin pa u heq banderola, pa ulur dhe pa dalë banderola, nuk duhet. Këto janë, këto futbolli. Dgjoj, kjo është shumë e rëndësishme. Futbolli nuk është luftë. Kjo duhet të hiqur edhe nga televizori këtu, sepse sigurisht i kalon të gjitha ato, sepse unë nuk e di kujt i drejtohet ajo. Jo, absolutisht. Ka kaluar limitet. Nuk e di. Për kë kemi ne me varje në sportin më popullor që është futbolli? Unë nuk e di s'kë mund të varë.